Ky emision mundësohet nga ISP Broadcast. Mirëmbrëma të nderuar shikues kudo që po na ndeshni. Sot si zakonisht, sipas randit dhe rregullores së punës kuvendit, u mbajt seanca e 18 vimi i saj, e ku parashikimi ishte lehtësisht i ditur. Dështim. 18 seanca deri me tani. Vetëm duke numëruar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Domethënë, zdia ti definojmë deputetët tani edhe si matematicien të fillorist, sepse është numri nga 1 shifror ka arritur në 2 shifror, nuk e di nëse mund të shkon në 3 shifror, por ta shohim, por kjo është ndruar në një torturë të vërtet ndaj randit konstitucional kushtetues, veç mas ndaj atyre që votuan me në shkurt. Prezantoj analistin Afrim Kasolli për diskutuar mbi këtë ditë definitivisht të pakëndshme dhe mjeruse për politikën kosovare. Mirëmbrëma Afrim. Mirëmbrëma Rit. Duke që janë konsumuar, janë shpenzuar gjitha vlerësimet mbi këtë realitet mjerus politik. Keq ka për tonë sot? Po ti numërove deri në 18 dhe tash unë kam dyshime nuk di deri sa kur takohemi dhe herave tjera desa do të na duhet të numërojmë për këto dështime që janë bërë normë politike. Është vështirë të thuhet diçka në këto rrethana, po shihet që kjo blokadë do të vazhdojë për shkak se u tentua në rastin e ftesës së presidentes Osmani që mbase të shtrohet rruga për një rrugëzgjidhje, por u pa që dështoi edhe ajo. Edhe zyrat e diplomatike të Kuintit ju bën ftesë subjekteve politike që megjithatë ta shtrojnë si nevojë urgjente konstituimin e organeve të reja të dalura nga zgjedhjet e nënshkurtit, por duket që edhe ky mesazh hasi në vesh të shurdhur. Madje ishte indikative sot pash një deputet të partisë në pushtet me një lloj kundërvënie ndaj një konstatimi të paradoditshëm të ambasadorit gjerman në Kosovë, i cili tha se nëse një lojtar nuk ka sukses, atëherë duhet të ndrohet ai, dhe një deputet i lëvizjes dhe vendosje deklaroi që nuk mund që ekipi tjetër, do thotë bëri pal, tashmë edhe ambasadat në një farë mënyrë i bëri pal, nuk mund që ekipi tjetër t'ia kurzoj trajnerit e ekipit tjetër se dëshiron ta fusë në lojë. Ende nuk ka filluar loja. Apo ta nxjerr jashtë lojën. Përgjithësi vazhdon, do thotë, pozicioni, vazhdon kjo qasje që secila prej subjekteve politike janë në kërkim të fajtorit të madh për këtë situatë. Aktualisht po lypet fajtorit thonë. Po shihet qartë, do thotë. Nëse lypet fajtorit për cilën arsye lypet? Po sipas bindjes time, nëse mund të shkohet në zgjedhje të parakohshme, atëherë duhet që para opinionit publik njëra palë të shfaqet, të tentoj të shfaqet si konsensuale, si e cila është angazhuar maksimalisht në kërkim të zgjidhjes, për pala tjetër është ajo që është fajtore. Pra lufta politike do të zhvillohet se kush është përgjegjësi kryesor për këtë bllokim të jetës institucionale. Në këtë drejtim ne, nëse ndodh kjo, hipotetikisht prapë po tham, sepse është vështirë të parashikohen, në këtë drejtim nëse ndodh kjo, ne do të ndodhemi përballë një situate të paprecedent politike në Kosovën e pas luftës, nga se nëse e përcjellim me vëmendje kronologjinë e jetës institucionale të ekzekutivit, nuk është se qeveri deri më tani, sidomos pas pavarësisë, e kanë arritur përjashto qeverinë Kurti 2, ja kanë dalur që ta plotësojnë mandatin e tyre kushtetues 4 vjeçar, do thotë ka pasur disa kanë qenë më jetë gjata, disa më jetë shkurta, por për herë të parë ne do thotë hym në një terren ku nuk arrin as të konstituohen organet e dalura nga zgjedhjet dhe të shkohet prej zgjedhjeve në zgjedhje pa arritur që të materializohet vullneti politik i qytetarëve të Kosovës. Kështu që kjo do të ishte pa precedent, do thotë do të ishte një risi sa i përket situatës politike në Kosovë, e cila është deri më tani, sepse ka pasur qeveri edhe 1 vjet, edhe 2 vjet, mbaret sa ka zgjatur gjatësia, janë rrëzuar për shkak të ndërskancave ndërmjet partnerëve qeveritarë e tjera, por jo që ka qenë e pamundur që të paktën të tejkalohen fazat fillestare në konstituimin e organeve të reja. A do të ndodhë kjo mbetet të shihet, por si skenar hipotetik unë po e analizoj se në çfarë kohë mund të shkoj skena politike, që është një
është një simptom e një krize shumë të madhe dhe një krize shumë thellë politike, në atë që kryeministri në një farë mënyrë deri më tani është lavdruar që në Kosovë për herë të parë nuk ka pasur krizë politike, stabilitet institucionale të tjera, por megjithatë nëse në mandatin e parë është vërtet që qeverisja e tij ishte 4 vjeçare, tashmë herën e dytë ai nuk po arrin as të krijojë institucionet e limë që të paktën qeveria e tij ardhshme të zgjatë minimumin një vjet ose tutje. Në samitin e komunitetit politik që u mbajt në Tiranë ku zbarkuan mbi 47 lider shtetësh, presidenti francez Macron e tha në mënyrë të qartë dialogu duhet vijoj shumë shpejt dhe që normalizimit jap rezultatet, po ashtu dhe kuvinti në Kosovë ka të njëjtin mesazh, sidomos ndaj partisë fituese të zgjedhjeve e të gjithëve pa dallim, duket që këto mesazhe aktualisht po shpërfillen, cilat janë konsekuencat për shtetin në vështrimin tuaj. Po tash edhe ky deklarim të presidentit francez unë kam parë në sfond të një kori të përgjithshëm diplomatik, siç i përmende, edhe të përfaqësuesve të kujintit tu, edhe të diplomatëve tjerë, domethënë të ministrit të punëve të jashtme britanike, të sekretarit të NATO-s që e vizituan Kosovën, në mënyrë të vazhdueshme janë duke sforcuar nevojën dhe kërkesën që në mënyrë sa më shpejt dhe detyrimisht të konstituohen organet e reja në funksion të agjendës së dialogut ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, pra të normalizimit të marrëdhënieve ndërmjet dy vendeve. Një qeveri dialogu tash për bindjen time, do thotë për opinionin tim në mas të madhe dialogu ndërmjet Kosovës dhe Serbisë koxha është finalizuar në kuptimin kështu teorik, mirë po ka mbetur barra më e rëndë, sfida më e madhe e zbatimit të detyrimeve dhe të obligimeve që shtetet kanë marrë ndërmjet vete. Dhe kjo duket jetë madje në një farë mënyrë ironike tash po them, duket që përgjithësisht pse nuk po arrin të krijohen institucionet e reja, janë edhe pikërisht këto kërkesa të bashkësisë ndërkombëtare, sepse partitë politike po e dinë se çka i pret në krijimin e një ekzekutivi të ri. Ajo që deri më tani ka dhënë një opcion, do të thonë unë i kam vërejtjet e mia në shumë aspekte, që ka dhënë një opcion që në fundit, por do doja që ta bënte në mënyrë të hapur dhe të qartë në këtë drejtim, është Liga Demokratike e Kosovës, e cila poshtë që e ka pranuar që asnjëri prej subjekteve tashmë asnjëra prej kampeve politike nuk i ka votat. Do të thotë arsyetimi i saj është se ka rekomanduar qeveri gjithëpërfshirëse, sepse asnjëri nuk i ka votat, gjë që formalisht nuk qëndron sepse i kanë votat, a duhet jetë e qartë pse po e kërkon këtë solucion qeveri gjithëpërfshirëse, që unë mendoj ka të bëjë arsyeja latente e këtij propozimi në thelb qëndron pikërisht për tu ballafaquar me këto sfida që e presin Kosovën në një farë mënyrë që gjitha subjektet politike që nëse do detyrohen të marrin përsipër zbatimin e obligimeve që i ka Kosova në këtë proces, atëherë dialogu është arsye zvarritjes. Po të jenë të gjitha bashkëpërgjegjëse, bashkëfajtore, ta quajmë si duash, por që të gjitha në një farë mënyrë të marrin përgjegjësi për sfidat me të cilat ballafaqohet Kosova. Ne gjithë e dimë rendin se si është paracaktuar prej diplomacisë perëndimore si fillon zbatimi i dialogut. Mjerisht ose fatkeqësisht në mas të madhe hapi i parë fillestar BNB Kosovën, do thotë më pastaj kalon tek Serbia, dhe ajo që konsiderohet si fillim i zbatimit të dialogut është vullneti dhe gatishmëria e palës kosovare për ta inicuar çështjen e bashkësisë së komunave me shumicë serbe. Dhe kjo është një, siç kemi thënë disa herë në studio, kjo është një temë e cila i ka ushqyer mas të madhe polarizimet politike në Kosovë, është krijuar një gogol politik rreth kësaj teme dhe tashmë të gjitha partitë politike dinë që duhet të ballafaqohen me pasojat e veprimeve të veta në këtë drejtim. Komuniteti ndërkombëtar perëndimor, ajo siç e quajmë ne kuvinti, duket që është i distancuar në gjithë procesin se çfarë po bëjnë politik bërësit në Kosovë me këtë zvarritje. Fare duket që nuk është interesuar as të ndërmjetësojnë, as të përfshihen, por ka një kërkesë taksative. Bëjnë institucionet që të rinisë më shpejt dialogu rrjedhimisht të vendoset një normalizim sa më i shpejt në rajon, duke marrë parasysh edhe konfiguracion e problemeve të mëdha që përballet perëndimi objektivisht direkt perëndimi me Rusinë atje në Ukrainë e tjera. Duket që është duke ndodhur një kesh lexim i situatës mbase i qëllimshëm nga ana e udhëheqësve tanë.
po është me frikën që e kanë, pra po tha me frikën që e kanë me fillimin sepse ne kemi përcjell zbashku edhe fushatën elektorale, kemi përcjellur zbashku edhe qëndrimet e gjitha subjekteve politike, asnjëra prej tyre nuk e ka adresuar këtë problem. Kanë fituar vota thuajse nuk ekziston kjo temë, ndërkohë tashmë ato janë të vetëdijshme se shumë prej premtimeve sociale e ekonomike, të cilat i kanë dhënë, janë mbase të pazbatueshme, të parealizueshme, edhe për shkak të shpërputhjeve buxhetore që ekzistojnë, e në të njëjtën kohë detyrohen që fokus primar ta kenë temën e dialogut. Kështu që kjo ka ndikuar që ato të bunkerizohen në pozicionet e tyre dhe të presin se çka do të ndodhë gjatë zhvillimeve të ardhshme. Por unë mendoj që sa më shumë që e shtyn këtë agjendë, asgjë nuk do të ndryshojë, temat do të mbesin në tavolinë. Kosova mund të çlirohet hipotetikisht nga këto detyrime nëse me mirëfilli do të ishte një vend në kuptimin tash pejorativ të fjalës, po e quaj sovran, ku do të tërhiqen në mënyrë të njëanshme nga detyrimet e marra, që ka ndodhur, mund ndodhin në vende ndryshme, mund ta bëjnë këtë akt ekstrem, por se çfarë do të ishin pasojat për Kosovën dihet nga gjithë ne, ose sikur të fatit të ishte në anën e saj, eventualisht nëse Shtetet e Bashkuara të Amerikës paralelisht ta iniconin një proces tjetër të dialogut ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, mirë po aktualisht duket që SBA-t për shkak të fokusimit të tyre në Ukrainë, lindjet e mesme dhe në ribalancim të peshës globale të Kinës nuk kanë dëshmuar dhe nuk kanë demonstruar vullnet të madh për të involvuar edhe në menaxhimin e krizave në Ballkanin perëndimor. Në këtë situatë Kosova do thotë përballet me obligimet që i ka në tavolinë dhe kjo ka ndikuar që secila prej subjekteve politike të presin se çka do të ndodhë, e që ftesa e lidhjes demokratike të Kosovës, për mendimin tim, nëse ai nuk e ka thënë hapur, ftesa e lidhjes demokratike të Kosovës për krijem të një qeverie gjithëpërfshirëse ka për fokus kryesor pikërisht këtë ballafaqim që atëherë me që ne nuk mund të ikim sepse nuk ka qeveri nuk ka qeveri në Kosovë e cila mund krijohet, e cila mund ta zhbllokojë agjendën euro-integruese të Kosovës pa dhënë shenja të qarta në drejtim të plotësimit në drejtim të progresit dhe të lëvizjes pozitive të zbatimit të këtyre obligimeve. Kur ti la si pasjush zotime të cilat sot po e bëjnë shumë të vështirë. Po të cilat edhe këto subjekte në fushat elektorale kanë deklaruar që nuk do t'i zbatojnë, do t'i rishikojnë, por janë të vetëdijshme që kjo është e pamundur. Atëherë ideja është që të relativizohet përgjithësia dhe faj që të krijohet një qeveri gjithëpërfshirëse, por duket që as ky skenar nuk po dhezë dhe kush mund ta nxit më shumë në gjykimin tuaj partinë e parë, partinë e Zotit Kurti, që të bëj hap mundësin për zhbllokim. Kush, ambasadori britanik, ambasadori gjerman, duke që këto dy ambasador ose dy ambasada janë shenjat e fundit janë mbështetëse të mëdha të partisë së Zotit. Po megjithatë mund thuhet që kanë qenë shenjat e fundit vrehen krisje edhe ndërmjet, unë prapë tham sot ishte një reagim ironik pikërisht nga eksponentët e partisë në pushtet ndaj aludimit të ambasadorit gjerman që duhet të ndrohet lojtari nëse nuk tregon rezultate në skenë. Kemi parë pakënaqësi do thotë edhe nga ambasada britanike, edhe kemi diskutuar së bashku që të mos i përsëritim, edhe sepse thirrja e ambasadorit gjerman nuk ishte ndaj subjekteve opozitare që ta votojnë kandidatin e tyre, po i thotë pushtetit ndroje lojtarin me që nuk po të hec loja. Po do të është e qartë, kemi një pozicion simbolikisht kundër kryenësisë së partisë fituese të zgjedhjeve të qëndroj vetëm me një kandidat. Kështu që në këtë situatë nuk di, partia në pushtet do thotë ka filluar ta ndjejë, megjithatë ka filluar ta ndjejë presionin e këtyre e kësaj drame irrituese për qytetarët e Kosovës. Për këtë arsye tashmë është hera e dytë që po kërkon që të kalohet nga 48 orësh në një javë që të mbahen seancat. Dhe pse po e kërkon këtë? Jo, nuk ka dhënë shenja se këtë po e kërkon që po i duhet kohë në kërkim të një zgjidhje politike, por mbase vetëm që të shmanget ky presion publik, ky rritim i qytetarëve të Kosovës, që të ruhet bllokada dhe në të njëjtën kohë po ashtu të ruhet, po në të njëjtën kohë të mos ballafaqohet me këtë imazh negativ para qytetarëve të Kosovës. Reflektorët e presionit kanë filluar të kthehen ka partia Zotit Kurti aktualisht? Dëgjoj tash unë matje po i rrshet nga duar. Dëgjoj matje konkrete nuk kam, mirë po reagimi i subjektit fitues të zgjedhjeve, kërkesa e saj
pa kërkuar, sepse unë mund ta mirëkuptoja nëse do të kërkonte afat shtesë, nëse do të kërkonte kohë më shumë, që të shmangin Kërkoj edhe një herë në seancë një javë, një herë. që të shmangin këto përsëritje të çdo 48 orëve me pretendimin se jemi në një diskutime politike në kërkim të zgjidhjes për këtë krizë, por ai nuk dha asnjë indikacion në këtë drejtim. Pse po kërkohet atëherë që të mos mbahen sipas rregullorës së kuvendit çdo 48 orë këto? Vetëm që të shmanget irritimi. Apo zmarkon presionit drejt partisë Albin Kurtit, ka filluar ta ndjejë gjykimin tuaj? Kurti me shumë presionin apo oponentët e tij? Në bazë të këtyre lëvizjeve taktike që i pam, duke që më shumë ka filluar ta ndjejë partia në pushtet presionin e dështimit për konstituim të organeve të dalura nga zgjedhjet e nënshkurtit. Por prapë tham, këto janë hulumtimet e opinionit publik që tregojnë dhe mbetet të shihet në fundit nëse shkohet në zgjedhje ato tregojnë se cila ka pasur pasoja më të mëdha nga kjo bllokadë. Dy pyetjet e fundit. U raportua se zonja Haxhiu pati një distancë me zotin Kurti, nuk u përshëndete në kuvend në seancën jo të sotme të para 2 ditësh kasolli. A mund ta ndjejë edhe ajo një mënyrë tjetër që po bëhet, si më thënë, sebeb i pa arsye pa arsyeshme për këtë bllokim të qëllimshëm që po e bën partia? Tash prapa perdeve çka ka, nuk mund ta di në publik presioni ka filluar të ndjehet, sepse pse nuk e ndroni zonën Haxhiu ose në blogun e saj, në profilin e saj. Pse nuk lëviz, pse nuk tërhiqesh? Prapa perdeve se çka mund të ketë, ato tash nuk mund të spekuloj në bazë të politikisht, ato duhet të ishte në rregull një kandidat të përsëritej për të dalë në votim 18. Arsyetimi i lëvizjes vendosjes që nuk është më i njëjti kandidat duke dalur në votim, është mënyra e votimit tash është duke dështuar. Duket se gjitha këto janë blllofe politike. Blllofe politike tash në prapasken mund të ketë frustrime, ka filluar të ndjejë edhe ajo këto lloj zemrimi zonja Haxhiu në gjykimin tuaj. Mund të ketë frustrime, mund të ketë zemrime në këtë rast prapasken, mirë po deri më tani që e kemi parë, do thotë si qëndrim politik i subjektit lëvizjave të vendosje nuk ka asnjë indikacion që do të ndryshojnë këtë pozicion, që kanë dhënë shenja që janë në gjendje ta ndrojnë kandidatin e tyre, përkundrazi nëse sot i ndëgjon deklarimet e eksponentëve në media të ndryshme që dhanë deklarimet e eksponentëve të saj, thuhet që ne nuk mund t'i pranojmë dëshirat e subjekteve opozitare për nënshtrim. Pra ende vazhdon e njëjta gjunku ky tension ndërmjet. Por vetë zonja Haxhiu nuk ka folur thujse asnjëherë në mënyrë më të gjatë, në mënyrë më shpjeguese për situatën. Ajo nuk ka folur mirë, po ndëgjoj, nuk pres që zonja Haxhiu, këto e tham duke e njohur mënyrën e strukturën e brendshme të lëvizjes vendosje, nuk pres që zonja Haxhiu të ketë aq vullnet madh politik. Ajo ndoshta mund ta ndjejë presionin, por jam i bindur që edhe këtë detyrë që ja ka ngarkuar subjekti politik ajo e kryen me pasion. Çu tash pas 2 ditësh seanca e radhës, pas 48 orësh takimit e presidentit duket se ishte sa për ta evidentuar një vullnet në rregull politikisht, por që suksesi i tij ishte i parashikuar se vetmja rrugë, s'po e quaj se mund të jetë rrugë dalje, por i vetmi që duli nga ai konstatim, e para është që u tha që oponentët e kryeministit Kurti deklaruan që ai ka thënë që nuk ka nevojë urgjente, nuk është urgjencë krijimi i institucioneve të reja, që mu dok paradoksale, vetëm është që mbase presidentja do t'japë edhe pak kohë subjekteve politike mos pa afrohen, dhe në fundit ajo shprehu vullnetin dhe gatishmërinë që ta adresoj pyetjen themelore politike, do thotë që është se deri në sa mund të zvarritet krijimi i institucioneve të reja në gjykatë kushtetuese. Do thotë kuvendit të Kosovës, do thotë kjo është ajo pyetje cilën të gjitha subjektet tjera politike megjithatë që presidenti aty drejtohet duke njohur realitetin politik, edhe pse tha se fillojnë me gradualisht me fjalë duke u afruar dhe të shohim, ishte optimiste zonja Osmani. Unë nuk besoj që presidenti Osmani ka leva dhe ka kapacitete për ta determinuar ndryshe rrjedhën e ngjarjeve në kuvendin e Kosovës për t'i afruar palët. Kjo më duket iluzore se mund të ndodhë. Por ajo mund të ndodhë që ta shfrytëzojë këtë kompetencë kushtetuese dhe atëherë në fund gjykata kushtetuese ta japë rekomandimin dhe vlerësimin e saj se
A ka afate apo ne mund shkojmë pafundësisht në këtë situatë deri kur të piqen kushtet të krijohet një vullnet tjetër politik në kuvendin e Kosovës? Falenderoj Kasode. Ishte kënaqësi. Ky emision mundësohet nga ISP Broadcast.